Mirëmëngjes të gjithëve, mirë se vini në program, mirëmëngjes. Mirëmëngjes të gjithë ju që jeni zgjuar tani dhe jeni gati të nisim ditën bashkë në Wake Up ashtu si çdo ditë nga e hëna në të premte. Jemi bashkë me Enon edhe pse na mungon këto ditë për shkak të lejes që ka marrë. Okej. Se kemi pak sëmur. Ndërkohë, mirëmëngjes gjithëve ju që nuk keni zgjuar tamam, po keni hapur një sy, televizori është i ndezur apo radio është në sfond, edhe keni atë dilemën të zgjuajmë ose zgjuajmë sepse keni këtë luksin që mund të flini deri në orar që për ne është i vonë, por ju është normal ndoshta. Edhe kemi vetëm një fjalë për ju lum si ju, që jeni akoma shtrir, but, ngrohtë diku se ishte edhe goxha freskët mëngjes të paktën. Ishte freskët, ama kishte një ajër ndryshe Tirana sot. Ishte dhe freskët. Është pastruar ajri. E ndihe i larë, por edhe një qetësi absolute teksa unë vija për në Çka ka emision. zakonisht? Ka më shumë lëvizje. Sot ishte qetësi, nuk ishte makina, pak njerëz që ecnin, pa shtrezotrin shumë interesant, të cilët të tre ishin me qenë të tyre të lidhur edhe po bënin ecjen e mëngjesit me sa duket. Bën stërvitje qenësh ndonjëherë, përfitojnë nga rasti që nuk ka shumë njerëz në qarkullim edhe nëpër lulishtë në përgjithësi. Ja, thjesht po bënin muhabet për çefin e tyre, po shijonin mëngjesin. Okej, qenë po bënin muhabet. Mirë. Shkojmë tani mësojmë se si do të jetë Moti sot, duke shpresuar që freskia do vazhdoj të jetë edhe në këtë të enjtën. Të ishte edhe të premten do ishte mirë kështu në gjithashtu, apo ke plane? Jo, në fakt planet i kam sigjilisht. Okej. Të pyesim Tanjën. Shkojmë tek Tanja jon. Mirëmëngjes Tanja. Mirëmëngjes. Si jeti? Në fakt freskia do vijoj edhe për të fundjavës. Doli fjala islit, ë? Po. Po patjetër, unë pasi dëgjoj islin e marr përballë ku bëj para shikimin. Po pse? Sa më pëlqej kur është në humor Tanja, pap. Mirë na thuaj Tanja, si e kemi ditën Në sot? fakt sot Bregdeti dominon nga kthjellimet, sigurisht që do të ketë vendosja kthjellimtare kryesisht gjatë pjesës së dytë të ditës. Po. Pra gjatë mëngjesit herët në fakt dhe pjesës së dytë të ditës, ndërsa pjesa tjetër e territorit, përfshirë edhe zonën qendrore dhe kryeqytetin, do të ketë vranësia të dukshme, kryesisht në mesditë dhe pasdite, ku do të ketë sërish shira të shkurtër. Këto janë më të mundshëm në zonat lindore, por nuk përjashtohet ekstremi verior dhe zonat qendrore. Qartë. Për sa i përket temperaturave, mëngjesi sot nga sjell një rënje të lehtë të temperaturave, ndërsa gjatë mesditës pritet që temperaturat të qëndrojnë thuajse konstante, duke ruajtur maksimumin 32 apo deri 33 gradë Celsius në veri perëndim. Ndërsa dita e premte vijon me kthjellime dhe vranësia të lehta, thuajse në të gjithë territorin shqiptar. Përjashtim bën ekstremi verior dhe verilindja, ku do të ketë zhvillim të vranësirave lokale gjatë pjesës së dytë të ditës, si edhe shira të izoluar. Po. Ndërkohë dita e nesërme, si thua, sjell dhe atë një ndryshim më të ndjeshëm termik. Temperatura do të ulen me 1 apo 2 gradë gjatë orëve të mëngjesit, ndërkohë me një rënje më të lehtë mesdita, kjo për shkak se do të ketë kthjellime më të dukshme dhe në, po themi, 90% të territorit. Temperatura gjatë ditës së premte varion nga 13 deri në 29-30 gradë Celsius. Do doja të shtoja një informacion më ekstra pasi e premtja në mbrëmje dhe gjatë natës. Ai që sonte në fakt po kryesisht e premtja forcon erën në zonat veriore veri perëndimore, prandaj për të gjithë pushuesit e Velipojës dhe Shëngjinit dhe mbase deri afër plazhit Patokut. Të dalin në triko. Dallgëzim për të mos u neglizhuar. Okej. Shkurtimisht për Kosovën, A thuaj. sot do të ketë kthjellime dhe vranësira të erpastërshme, kryesisht gjatë orëve të pasdites, kur priten dhe rrebeshje në shkurtra shiu në zonat perëndimore dhe jugore dhe ekstremi jugperëndimor të saj. Ndërkohë dita e nesërme mbetet me kthjellime dhe vranësira të shpeshta, kryesisht gjatë orëve të mesditës në të gjithë Kosovën, ndërsa shira të shkurtër priten thuajse në të gjithë territorin e Kosovës. Për sa i përket temperaturave, temperaturat në fakt ndryshe nga ne, pra nga Shqipëria në Kosovë, sot ka një rritje të lehtë të mëngjes dhe mesditë,
vijojnë temperaturat nga 14-15 më e ulta gjatorëve të mëngjesit deri në 29 apo 30 gradë presim sot në zonën e Gjakovës, ndërsa dita e nesërme rënjës lehtë në mëngjes, por një rënje të ndjeshme me 2 apo 3 gradë do të thoj mesdita, ku maksimumi do të ulet nga 29-30 në gradë 26 apo 27. Ndërkohë niveli dallgëzimit të detit në Kosovë sa do të jetë, Tanja? Po, nëse do kishte det, nuk e di se sa do ishte. Do ke plane me varkën? Po detin në Kosovë se dush. Dalësh në lundrim. Mirë, Tanja, nëse nuk ke diçka tjetër për të shtuar, Tanja? A zi për të shtuar? Një kompliment, një diçka? Okej, më duket se Tanja ka ikur. Në rregull. O Tanja, të përshëndesim shumë, të falenderojmë për informacionin që përsolle, ditë mbar. Jo, ma nuk kështu si natën. Na i ke kështu si natën. Ne le një shije si të çuditshme që mund ta përmirësojmë. Gjithsesi, ky ishte Moti për ditën e sotme. Si ndihesh, Morisli? Më ndryshe. Je disha po mendoj varionin temperaturat nga 13 në 29. Edhe kur shkojnë në Tiranë 29. Po mirë, është më freskët se sa ti 35, siç dim se u bë javët e para të Qershorit, edhe me thënë drejtën ishte pak. Ti se ke vojtur shumë, se ti ke lëvizur. Jo, kam vojtur shumë. Pas kam lëvizur, për ditën e emision kam qenë apo jam gabim. Shko, të sqarojmë tani pasi të japim këngën. Dëgjojmë të parën në program për ditën e sotme nga Coldplay në bashkëpunim me Rihanna, Princess of China. Rikthehemi në studio tani, është momenti i gazetave sepse ora është në 7:16 minuta dhe e para është si gjithmonë Panorama. Okej. Pyetja është kjo më. Pyetja është më lehtë. Tek Panorama sot lexonin mbi fondin i cili është deri në dhjetor. Kompensimi sa para marrin pronarët e të përndjekurit, zbardhin shifrat e kompensimit, qeveria do të ndaj $37 milion për ish pronarët dhe $18 milion për ish të përndjekurit, faqen 8 lexoni më shumë. Ndërkohë presidenti i Komisionit Evropian flet për kamp në Shqipëri, Majko, nuk mbajmë dot 600.000 refugjat. Ministri se duam BN nëse na imponon kamp refugjatësh. E si më tej miratuhet paketa e re fiskale, taksat që ulen për biznesin, Ahmetaj do të rrisi mirëqenien. Universiteti i Tiranës kuotat e reja për çdo dek, për ata që kanë interes në faqen 7. S'na tregon loko si dolën me provimin dje. Atë po mendoja. Si do ketë shkruar provimi dje? S'na tregon një mesazh më një, çfarë s'keni qenë. Shumë mirë do t'i dalit gjithëve, mos e prisni mendjen fare. Na shkruani tek Facebooku ynë, Wake Up në Top Channel. Raporti sekret veli llaka imoral, mbajti fshehur rezikalin e Petrit Dumes. Nga Dashnur Kaloçi, zbardhet rrëfimi Durim Bamit, si më pagoi doshi që të akuzoja Metën për atentat, takimi me Tahirin, prokuroria kërkon 1 vit burg për deputetin e majorancës Durim Bami, pse doshi sa ajoi atentatin. Protesta për teatrin ndërhemi do të futemi në grevurie. Opinionet janë dy në këtë të enjte tek Panorama, i pari nga Leonardemi, Korik 2018 Alianca do të ripërtërihet përsëri, dhe nga Ylli Polovina lexoni luftë civile, po ajo jo. Ose po apo jo, nuk e di çka kanë dashur shkruajnë, po ne lexova po ajo jo. Një mendje kanë patur. Po ajo jo? Po apo jo? Jo, s'është më pyetje, po ajo jo. Mirë, nëse dikush nuk e kuptoi tani nuk e kuptoi akoma më keq. Luftë civile. Po ajo jo. Shkojmë te Gazeta Shqiptare tani. Bashkimi Evropian hape negociatat me Shqipërinë, por s'ka datë. Këshilli Evropian rezolut me nota pozitive, vettingu t'i jap rezultate të prekshme. Meta takon homologun në Hungari, të arrihet konsensus në BE. Zbardhet drafti i vendimit Brukseli, dialog qeveri opozit. Për Bri lexojmë, ndërtimet pa leje, zbardhet udhëzimi si merret tapia, ndryshon procedura, tarifa 5.000 lekë për regjistrimin e shtëpisë legalizuar, ja ku e paguani. Çmendet i riu masakron prindrit me thik, arrestuohet 25 vjeçari, goditi 6 herë nënën në bark dhe babain fyt. Dhe peshorët e plagosur janë rënë në spital, nusen polici faj vjerrës. Matura shtetërore përgjigjet e sakta të provimeve në zgjedhje. Nëse keni interes, keni një material që flet për çajrat bimor që qetësojnë lëkurën, ja si të kuroni djegjet nga Ylli Merja. Vrau burrin në pazarnën e 2 fëmijëve më rrite dhe më kërcënonte. PD-ja 4 deputetët e Ramës që përfituan 78 milion euro nga tendrat publik dhe sherr për refugjatët, opozita s'do të flitet më shqip. Partia Socialiste mos prapni panik. Kjo është e Gazeta Shqiptare në këtë të enjte. Shkojmë tani tek titujt që ofron Gazeta Shqiptare.com, aty ndalemi dhe veçojmë, ulen taksat, ja bizneset që përfitojnë.
Qeveria miraton ndryshimet fiskale, 84% e bizneseve do të paguajnë 0 deri 5% tatim fitimi, sa do të paguhet çdo kategori në bazë të xhiros, nga heqja e taksës së ndërtimit tek urjet e VSH-s, ja të gjitha masat. Cilat kritere duhet të plotësojë një biznes që cilësohet si agroturizëm? Më tej do të lexojmë sheshi Skënderbeu triumfon në çmimin evropian të Barcelonës. Dëgjoni pak këtë. Hapësira më e bukur publike për 2018. Në të gjithë Europën është shpallur sheshi i Tiranës. Rama triumfoi vizioni e këmbgulja mbi shpifjet, velia i kur shqiptarët bashkëpunojnë, bëjmë mrekulli. Te kampionati botror, Argentina me ndryshime sot në formacion ndaj Kroacisë, Spanja e Portugalia marrin kreu në grupin B, në grupin A pas Rusisë kualifikohet edhe Uruguay. Po me ne çdo bëhet. Në Durrës nuk i pranuan nusen djali plagosur me thik prindrit. Vettingu djeg prokurorin Trenova ngel tek pasuria, letra kancelares Angela Merkel Bundestagut, negociata me kusht për Shqipërinë. Dhe sot koncerti në Bunkart 1, surpriza pafund për të pranishmit. Nëse keni interes, ja dhe një artikull tjetër që shohim përpara se të përfundojmë në shqiptare.com, që është ky, papritur disa shqiptar po vdesin për teatrin. Nga Alba Maltesi, kjo është gazeta shqiptare.com. Shkojmë tani tek shekulli. Titulli kryesor është ky: debatet për pronësinë 25 vjeçari plagos rënd prindrit me thik. Durrës, Hajrin Neziri plagosi rënd Stande Hasie Nezirin, autori u largua nga vendi i ngjarjes dhe u arrestua në Tiranë, lexoni në faqen 17. Kampet në Shqipëri, Rama fsheh planet e zeza me Austrinë për refugjatët. Një zyrtar i qeverisë austriake zbulon qëllimin e ngritjes së kampeve ku do të grumbullohen vetëm simpatizantët e ISIS-it. Vendimi Kanada e legalizon kanabisin rekreativ dhe mjekësor, në faqen 14. Dini ku të shkoni këtë vit. Jepen me qiratë gjitha tokat bujqësore shtetërore. Në Korç, familjarët e ne aftojit refuzojnë zyrtarët. Familjarët reagojnë pas takimit me zëvendës ministrën e brendshme Romina Kuko, zëvendës drejtorin Aida Hajnaj dhe drejtorin Anila Trimi. Rusi 2018, Spanja fitore të vuajtur përballë Iranit, Ronaldo shpëton Portugalin. Dhe artistët mos guxoni të prekni teatrin, do të futemi në grevë urie. Aktori Arben Derhemi paralajmëron rezistencë të fortë fizike nëse qeveria vë duart mbi truallin e teatrit. Vazhdon protesta për këtë çështje. Kjo është e gazeta Shekulli. Pam kështu titujt kryesor që rezervonte faqja e saj e parë për të vjuar me mapon tani. Hapen negociatat me Shqipërinë, por pa një datë. Në draftin e konkluzioneve përgatitur për takimin e 26 qershorit të ministrave të jashtëm të BE-s, propozohet hapja e negociatave të antarësimit me vendin tonë, duke padur parasysh përparimin e mësipërm dhe në veçanti ecurinë në 5 prioritetet kyçe. Këshilli vendos të mbështesë hapjen e negociatave të antarësimit me Shqipërinë, thuhet në dokument. Meta Ader, presidenti kërkon mbështetjen e Hungarisë për çeljen e negociatave. Në faqen 2-3 lexoni më shumë rreth kësaj që tham, 8 muaj burg për Tom Bdoshin, Mark Frokun dhe Durim Bamin. Shkarkohet prokurori Aldo Bares, KPK-ja mbrojti kolegun e korruptuar. 600.000 emigrantë në Shqipëri, Majko, nëse ky është kushti, nuk e duan ftesën e Bashkimit Evropian. Intervista e zëvendës ministrit brendshëm Julian Odaj se Shqipëria ka treguar se ditë përballoi fluks emigrantësh, nxit përplasje politike dhe shton ankthin në vend. Reagon as për opozita, kryeministri në dilemë nëse kushti të hapja kampeve që të çelën negociatat. Drejtori austriak për Shqipërinë, nëse ngrihen qendrat e azilit, duhet forcuar policia. Ecë më tej, çfarë është kjo urrëti ndaj emigrantëve të një populli emigrantësh? Editoriali faqes 7 nga Ervisi Ljazaj. Gomone dhe gjysmë tona shash, asnjë arrestuar, detajet e operacionit në faqen 5, dhe kjo ishte gazeta Mapo. Për të vjuar tani bashkë me temën, shkojmë aty. Merkel dhe ministrat e Bashkimit Evropian pro Shqipërisë, vendimi për hapjen e negociatave. Yller kapitalet me emisionin e Fivziut është një gjë që të vjen për të vjell, Deles filon si velin bërtet thret flet vet në faqen 10. Prokurori Gentian Trenova ngel në vetting, shkarkohet nga detyra. Komisioni vettingut rrëzon raportin negativ të DSI-k-s për gjyqtarin Ilir Toska. Operacioni fshet anglo-amerikan Valuable dhe filmi sovjeto-shqiptar Skënderbeu. Nga Alfred Pjesa sot lexoni frut i hidhur i debatit për teatrin kombëtar, nga Artur Ajazi dështimi i opozitës verore, nga Ben Andoni pak më shumë transparencë për kampin e refugjatëve dhe nga Mero Baze vetëm gjë teatrale kanë mbetur kauzat e opozitës. Bashkë odhëm një sy, faqe së parë të gazetës Tema. Kjo ishte faqja e saj e parë. Ndërkohë tek koha jon tani po mbërko. Skenari ikin shqiptarët mbrin siriano-irakenët. Nëse zbatohet ky projekt, bie që në një vit ikin nga Shqipëria prej varfërisë afërsisht 500.000 shqiptarë, por po mbrin 600.000 sirianë dhe irakenë të cilët shqiptarizohen. Mediat europiane shkruajnë se Shqipëria mund të jetë vendi ku do të grumbullohen refugjatët, kundër projektit fshet kryeministri del ministri Pandeli Majko.
Moti, sheshi Skënderbej me çmimin evropian për hapësirën më të mirë publike. Presidenti Meta takon presidentin hungarez, presin mbështetje për negociatat. Nga PD-ja, deputetët e Ramës kanë fituar 78 milion euro tendera, deklarata e Selis Blu. Agron Duka, Rama bashkëqeverisje me sirianët. Flet Petrit Vasili, Rama i kapur nga krimi, po shkatron Shqipërinë. Atentati, 600.000 sirianë që vinë dhe 500.000 shqiptarë që largohen nga Artur Zhej dhe artistët paralajmërojnë grevurie për teatrin në faqen 16. Kjo është e Gazeta Koha jon. Ndërkohë kemi një të përditshme sportive sot, e cila na njeh me një situatë shumë përmbledhur të asaj çfarë ka ndodhur dje në kampionatin më emocionues të futbollit, që është botrori. Ronaldo është zot në Rusi, një gol Qershor nderon Spanjë. Portugezi shënon golin e 4-3 dhe luzitanët marrin 3 pikë të arta ndaj Marokut. Diego Costa shënon pa dashje dhe spanjollët në poshtin Iranin. Maroku dhe Arabia Saudite të skualifikuar i bashkojnë Egjiptit. Po si është vetëm luftëtari, Partizani më i pafadi, jemi tek Europa League tani dhe tek pjesa që na takon ne. Jo, kuptohet luftëtari. Të kuq ndeshen me një emër të madh si Maribori, që do thotë se shanset e kualifikimit janë të pakta. Laçi gjen Anorthosisin, ndërsa Gjirokastridët letunezët e Ventspils. Çfarë do veçojmë tjetër? Tek Skënderbeu legjendari Shehi me rezultarisht drejtimin e ekipit, ndërkohë aksidentohen me makinë Albano Hoxha dhe Trashi, dy futbollistët e kuq janë aksidentuar me makinë 2 ditë më parë, pasojë më të rënda përmes fushorit nga Gramshi. Dhe ciklizëm, Gjoka dhe Goga fituesit e trofeut. Revolucion tek Argentina, mbrojtje me 3 dhe pavon, alarm fals Neymari është gati ndaj Kostarikës, shqyr, klani Bayernit po dëmton Gjermaninë Müller kundër. Kjo ishte Gazeta Sport Express. E fundit në këtë pasqyrë Shtypi, odhëm një sy bashk, siç bëjmë çdo mëngjes në këtë pjesë të parë të programit. Po të duken deri tani ndeshjet. Janë disa, është ajo që thonë analistët në përgjithësi, që janë disa skuadra që nuk ta mbushin shumë mendjen, por rezultojnë surprizë, të paktën në nivel loje, se nuk pretendon njëri që të shkojë në gjysmëfinale apo, Por skuadrat pretendente kanë një lloj ngërçi që nuk e di pse nga vjen, po mos harrojmë që është edhe fillimi i kampionatit. Po mirë, gjithsesi botrori nuk ka ndikuar në vlerat e këmbimit valutor të monedhave kryesore. Edhe le të shohim tani. $1 blihet me 108.2 dhe shitet me 109.4 lek, ndërsa €1 blihet me 125.5 dhe shitet me 126.3 lek dhe dje ka qenë në çmimin e blerjes vetëm 125.3, do të thënë ka ndryshuar 2 pikë pas fraksionit. Franga zviceriane blihet me 108.4 dhe shitet me 109.4, ndërsa poundi britanik blihet me 142.5 dhe shitet me 144. Në tregun ndërkombëtar, $1 këmbehet me 0.86 euro cent, ndërsa €1 këmbehet me $1.15. Okej, ky është kursi i këmbimit valutor. Në mëngjes, në përgjithësi njerëzit kur zgjohen kanë atë momentin e vetmis, duan të paktën të rinë gjysmore vetëm. Jo të gjithë. Unë për shkakun se kam shumë problem. Por kanë nga ata të cilët nëse nuk kanë pirë kafen, mirë është mos të flasësh fare. Dhe përgjithsisht familjarët janë qartë në këtë moment dhe nuk e bëjnë. Disa gjëra janë vendosur në jetë në këtë bashkëtesën me të shtëpisë, por ti je vetëm gjatë gjithë jetës sigurisht është gjë e keqe. Edhe këtë ka kuptuar pas shumë vitesh. Ricky Martin me Christina Aguilerën. E kuptuan shumë vonë. Po, e ndryshuan këtë fakt apo? E ndryshuan. Po, Ricky Martin është lumturisht i martuar me shokun e vet. Christina Aguilera është lumturisht në krahët e një djali tjetër. E kanë kuptuar atë që kanë kënduar para shumë viteve. E sjellim tani në program. Prej tyre veçojmë Nobody Wants to Be Lonely.